Prinz Leka i prezanton vajzës partneren e re fotot nga Darka në Tiranë. Jeta personale Prinz Lekës vijon të ngjallë një interes të lartë tek publiku shqiptar, kryesisht që pas ndarjes nga Elia Zaria, ndërkohë që la pas martesën disa vjeçare me Elia Zarin, princi ka nisur një histori të re dashurie. Një histori të re dashurie cila me sa duket po ecën me hapa të mëdha. Prej kosh princi përflitet se është duke shijuar një romancë me fotografen Blerta Cacilibashi me të cilën mësohet se ka nisur bashkëtesën, por së fundmi Prinz Leka dhe Blerta Cacilibashi janë parë në një nga restorantet e kryeqytetit duke darkuar bashkë me vajzën e princit Geraldinën. Duket se Geraldina është prezentuar me partneren e re të babait dhe Blerta tregon një kujdes të veçantë për 3 vjeçaren.